Mëngjes, mirë se vini në Villa 24 këtë ditë të premte dhe ju e dini që çdo të premte tashmë në shtëpinë tonë është Jorgo Pulla, astrologu i cili na tregon se si do të jetë fundjava dhe java. Kënaqësi që do të bëjmë këtë bisedë së bashku edhe këtë të premte. Kënaqësi ime. Do ta nisim më njëherë me shenjat sepse shoh që kemi një situatë më të shtensionuar, komunikimi po shkon aty ku duhet, duket se Mërkuri në prapavi nuk e ka më atë ndikimin e fuqishëm që ka patur, është tërhequr. Po. Kemi shumë gjëra në fakt nga ky drejtim, se për vetëm arsye kur kemi Mërkurin, Mërkuri është komunikimi baza, por kemi një kohësisht dhe hënën e plot që ishte me datën 20 ku na ndriçon anët e errta të problematikave që kanë qenë dikur dhe na thotë që duhet t'i rregullojmë. Po të shikojmë tek astrologu.al. Pra, na drejton drejt një zgjidhjeje. Drejt një zgjidhjeje. Se këto janë të shumta pra në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë, por dy llafe do të themi për astrologu.al sepse patjetër do të themi sepse kemi gjëra të reja. Do të shkoj aty pikërisht, edhe unë tashmë i referohem astrologu.al për të marrë informacione. Informacione të cilat i gjejmë në këtë faqe kaq të detajuar dhe fati im i madh është që të kam këtu dhe mund të të pyes, ndërkohë që vjen në shtëpi, por për të gjithë ata që nuk e kanë këtë mundësi, atëherë astrologu.al është mundësia më e mirë në çdo orar të ditës apo të natës. Keni një pyetje apo një kuriozitet, do të merrni përgjigje të detajuar, madje edhe për situata të thjeshta, të cilat karakterizojnë apo janë pjesë e ditës tuaj. Për shembull, nëse keni një takim të rëndësishëm, cila është koha më e mirë? Cila është ora më e mirë? Merrni përgjigje edhe për këtë pyetje. Po, janë të shumtë tek sekretaria gjithmonë, sepse ka filluar edhe parashikimi vjetor, janë shumë që bëjnë abonimet për parashikimin vjetor për vitin 2022, që ka shumë është harta personale e tyre, një libër i tërë, 100 sa faqe, ku aty gjen gjithçka, ditët e mira, ditët e vështira, datat perfekte për fejesa, për martesa, e shumë gjëra të tjera që aty i gjen në atë site. Një shërbim i kompletuar. Pa, një shërbim i cili është shumë avangard edhe nuk gjendet në Shqipëri, kështu që le të referohen të gjithë ata që na ndjekin. Na ndjekin dhe na besojnë në këtë fushë dhe kjo është kënaqësia ime dhe jam shumë i lumtur që janë njerëzit që jam deri këtu sot fal atyre për besimin e tyre dhe ata që më ndjekin mua. Dhe të ndjekin me kënaqësinë më të madhe. Të gjithë ata që janë të shenjës së dashit, kanë kuriozitetin e madh, si do të jetë kjo fundjavë, si do të jetë java? Po, fundjava do të thosha unë, edhe kemi thënë sepse kemi shumë gjëra që do të ndikojnë pikërisht në këtë periudhë, sepse hëna e plot, plus minus 5 ditë para dhe 5 ditë mbrapa, kanë ndikime shumë madhe. Tani do të dëgjojmë gjëra që do instancat e larta, atje ku janë lart ulen poshtë, me firmë dhe me vulë Jorgo Pulla. Lumë ata që kanë kuptuar dhe trokasin diku dhe shpëtojnë nga kjo problematik që ata kanë. Mirë po, tani është një moment që nëse ta nuk e vëre, ja lënë pas dore, atëherë nuk është problemi i ligjit, i këtyre që do të ndikoj kaq shumë sa zorse do të taj 76 vitet e fundit. E kemi këta. Por të shenjës së dashit, flasim për të gjithë. Flasim për të lindurit e shenjës së dashit tashmë. Kanë një ndikim shumë të mirë përsa i përket çështjeve që juve keni, mundësi që ju jepen në këtë periudhë, sidomos në anën shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me peshore, me britësat, sidomos është diçka shumë e mirë sepse kanë ekonominë, dashin krahun tjetër, grindet fakt, por grindje për familje, ka diçka shumë mirë dhe mundësi të reja që ata kanë. Kurse në fushën ekonomike financiare, kjo javë është javë shumë e mirë, duke mërkurë të për takime shumë të rëndësishme, kanë bëjnë jashtëmase dhe kanë raste të mira për marrje vendime është të rëndësishme në udhëtime edhe në çështje dokumentacioni që kanë bënë me jashtë. Shkojmë tek shenja radhës së shenjës Demit. Po. Gjithçka ndodh në shenjën e Demit. Demi ka një veti shumë të mirë sepse shenja tokës. Dhe çfarë ndodh me shenjën tokës? Kur nisni diçka ose para 3 viteve, 10 viteve, janë në gjendje të përgjigjen edhe sot e kësaj dite. Dhe të arrin në finishin e tyre, në fushën e punës, të karrierës, sepse janë karrierisë, në klasin të drejtën, sepse kanë afërditën, kanë ndikimin, kanë bukurinë, qiltërsinë, mundësit, ju jepet, edhe është një kohë shumë e përshtashme për këtë periudhë, duke pasur parasysh të 10 ditë që të dytë, kanë një shansë shumë të tepër akoma, për ju vjen në udhëtime, ju vjen të bëni dokumenta për shembull në Francë, në Angli, kanë ndikim shumë të mirë, mundësira të reja që do të keni, në fushën e anës shpirtërore, bashkë
bashkim familjar, që ka të bëjnë me ujor, ka të bëjnë dhe me virgjeresh sidomos, mos ju ndani, sepse do ta kërkoni me qiri nëse dëgjoni dyjan, nuk dëgjoni vetë vetën tuaj, dhe atë që keni përball, sepse këtu në Shqipërinë e Ballkanit, domethënë ne dëgjojmë un merrem me shumë. Ndikohemi patjetër, është e pamundur të mos ndikohemi nga rrethi ynë social. Un merrem me juve, nuk merrem me veten time. Do të merrem veten time përpara që të merrem me juve. Kjo është gabimi fatal që neve bëjmë, dhe kështu që prishet çdo lloj ekuilibri. Në lidhje me çështje ekonomike financiare, do bëni pa kujdes sepse javën e kaluar kënjë pak si cop-cop, në fakt, të shenjë së demit e kanë këtë, se kanë harquar shumë, por tani e do për mblidheni, dhe keni një lajmë shumë të mirë brënda javës, sepse kjo fund javë është e mirë për marë për bisedime, ditë në djelë, si të mos e kanë ideale, por dhe vazhdimësia duke se është pozitive të javës për takime pune. Shkojmë tek binjakët. Përsa për këtë binjakëve? Binjakët, në fakt, shumë kohë për para, kanë pasur mjaft çështje problematike me të tretë. Edhe rënë jam qaf gabimisht, por është një moment tani që zgjidhet gjithçka. Dhe mundësitë janë të mëdha për të përfituar në fushën e punës, në lidhje me biznesin, në lidhje me çështjet. Do fitoj një gjyqë të rëndësishëm binjakët që kanë çështje pasurie, se para 20 viteve presupozon që është marrë pa drejtë, domethënë, pa drejtësi që është bër binjakëve, duke tani se është koha më ideale, më perfekte për ta realizuar gjë të tillë. Dhe koha është me ta. Dhe në çështjet që kanë bënë me udhëtimet për shembull, takime të rëndësishme që ka të bëjnë me në rang ortakrie me biznese, që është me shigjetar, që është me peshore, që është me dash, kanë mundësi ideale dhe në anën ekonomike në ngritje, në anën shpirtërore. Lidhjet me peshk dhe me akrep është kohë e mirë për të stabilizuar edhe shtim në familje. Faleminderit, po sa interesante, sepse im shoj që është akrepi. Po. Binjak akrep. Dhe shikohet. Shkojmë tek shenja e radhës, kjo është gaforja. Kjo është, nuk panaj është, kjo është kënaqësia. Lidhje me gaforet, gaforet kanë ndikimin tani, duhet të marrin vendime të rëndësishme. Sepse ata që janë në rangët e larta, në administrata, në vende kyçe, si që kemi thënë, mbani mend javën e kaluar që thamë për fillim mua çfarë do ndodhi, kë kujdes ata që janë në dogana, ata që janë me grada, do të kenë shumë kujdes. Shiko çfarë po ndodh. Ku je koma? Tani fillojnë gjërat. Sapo ka nisur dhe unë e them me të madhe sepse pra jemi në fillim të fortunës, do të presim dhe do të shohim. Është puna ime që unë ta shpreh, t'ju a them ata që do. Vetëm shumë kohë përpara. Po. Dhe çfarë do ndodhi? Tani për njerëzit për shembull të shenjës së gafores, mos mbani për hadër, për hudër, për njërën, për tjetër. Se jepo, kjo. Bëja këtë se s'ka problem për e firmos për vullos. Kini kujdes, sepse do keni problem. Pasoja do të bjen bi ju. Shumë të më dha, pasoja shumë të më dha, të pari paru. Pra mund të bëjnë në mirë besim, por pasoja do t'i kesh gaforet. Po, gaforet, edhe do të keni shumë kujdes. Dhe ditë që i dytë i shesë gaforet, do të merrni vendime të rëndësishme shumë shpejt tani. Keni mundësi për bashkëpunime, keni mundësi për të zgjidhur gjërat deri në javën që vjen, domethënë, jo javën që futet pas nesër, por javën e ardhshme do të stabilizoheni. Në lidhje me çështje shpirtërore, lidhjet me britçap, peshk dhe me peshorë sidomos bëni pa kujdes sepse keni disa grindje këtë periudhë, por janë kalimtare, nuk është diçka për të shqetësuar. Në lidhje me çështje ekonomike financiare, koha është perfekte për juve dhe punon për juve, sepse hëna e plot jep mundësi dhe rëndësi në atë çka do të bëni. Vjen tek shenjë radhës siç luani. Po. Për luanët, luanët në fakt qashë më përpara në anën ekonomike. Në anën ekonomike kanë stabilizuar disi. Kanë anën shpirtërore pak problem, sepse jo se janë shenjë zjarrit dhe nëzitojnë. Por motoja për këtë javë është eci avash sepse nëzitoj. Në radhë duhet të shikojnë, të rishikojnë qërat, që takin e që ku duan. Në një kujdes të veçan do të bëni me ujorin ose me demin, bëni shumë kujdes, mos nëzitoni, sepse kur nuk nëzitoni dhe dini çfarë doni, dhe atë që keni përballë bisedoni pa persona të tretë, si tretë i prishpun, është koha më ideale, më perfekte për të zgjidhur gjëra që dëshironi juve. Ekonomia dhe financat, edhe pse një çështje kreditimi për biznesin tuaj, është e mirë dhe mund të realizojnë. Shkojmë tek virgjëresha. Me qëse virgjëresha, ndikimi i Mërkurit, me qëse Mërkuri në gjashtëkëndësh me Jupiterin, dhe në trekëndësh me Marsin jep një mundësi shumë të mirë. Tani për shkak kanë këto ditë për bëri kontratë, firmosë kontratë virgjëresha. E kanë mundësinë, kanë filluar një punë të re. Mirë, po aty ndryshe ju than përpara kur para se të fillonin punë dhe kontrata nuk është firmosur akoma. Mirë, po duke e parë dhe psikologjisur ata që kanë biznesin, edhe thonë, kjo është virgjëresha, virgjëreshat janë bëjnë nuk lënë gjë
Pa e përfundoj, do të ote e përfundoj, tjetër, janë perfekcioniste janë shumë, horoskopi. Kanë lindur për biznes, o më thëmë. E thot, bëja dhe këtë, s'ka problem, por do të ngritë rroga, rrogas ngrijet, ngrijet poshtë, aty do të kenë kujdes, mos në nëzitoni, prisni dhe pak, sepse ju vëzhgojnë dhe do e meni dy fish në lidhje me paranë, sepse ndryshe mu thonë tjerë, ti mushin mendjen, për shembull, mos rrimë këtu sepse këtu stjapin legët, këtu zbejnë legët, to problemi fatal pasaj që ndikojnë. Por çështjet kryesore, mundësit janë të mëdha, tani në këtë periudhë, për çështjen e Virgjesës, sepse edhe në çështje pune dhe karriere, është kohë ideale ana shpirtërore, lidhjet Virgjeresh peshk ose Virgjeresh shijetar, është një moment shumë i mirë për stabilizuar lidhjen tuaj. Shkojmë tek peshorët, për sa përket peshorët, peshorët kanë ndikim shumë pozitiv në këtë periudhë, për sa përket punës dhe karrierës, por në lidhje me punën do keni ndryshime. Dhjetëdhjetë i dytë ka një ndikim për heqje nga puna, sepse jo për arsye kontrate ose tre muaj para, tre plus minus, po, dhe kanë një bisedë që e kanë dhënë për gjysmë dikur, kjo realizohet pikërisht në javën që vjen. Këtë fundjavë është mirë sepse stabilizohen gjërat ku duhen dhe vazhdimësia pastaj është e mirë. Mund të mërziten pak si fillim sepse ja kishin marrë dorën asaj punë. Por nuk është punë e tyre, tani shkojnë në profilin e tyre, por do marrin pak kohë. Ana shpirtërore, ndikimet janë pozitive, sepse mundësit janë ana shpirtërore, peshore dash, peshore gafore sidomos, është kohë e përshtatshme. Ekonomia duket se është e mirë, se bëjnë kursime tani kohët e fundit peshore. Shkojmë tek akrepët. Për akrepët, në fakt, nëse do të pyesje, kush do ishte shenja më ideale këtë fundjavë ose javën, thosha akrepët. Ashtu. Po, akrepët, pse akrepët? Sepse akrepët kanë mundësi ekonomike një, kanë ndryshime në punën të tyre, do marrë një punë plus në anën në peran, stabilizimi ekonomik, kanë ndikimet shpirtërore dhe një dokument që do marrin në lidhje me viza, lidhje me diçka. Gjermania dhe Franca kanë ndikim shumë të mirë për ta, po janë shumë të favorizuar dhe përfitojnë nëse japin një provim për shkak ose kanë provime. Që sa kërkojnë fitojnë sepse i kanë planetet mbas tyre dhe koha që është tani, dy tre kanë që ndikohet Plutoni, që është planeti kryesor i tyre, në jashtëkëndshëm Jupiterin, që është planeti i fatit dhe zgjerimit, kurse Marsi është nxitsi që vazhdoi sa më shpejt tani sepse nuk do kesh kohë për më vonë, i thot Marsi Akrepit dhe çfarë bën? E realizon, stabilizon edhe miropafshim i ka të gjitha në vi. Pra ne bini pas, mos lini asnjë minutë bosh, se nuk do ta gjeni këtë periudhë që keni. Pra është java e akrepit. Ideale do thosha. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë lidhjet me dem, lidhjet me luan, lidhjet me ujor, është idealja edhe shikoni edhe pak shëndetin, shënjë sa akrepin lidhje me stomakun se e kanë pak të. Shkojmë tek shigjetarët. Po. Për sa përket shigjetarët ngelin vegjël gjithmonë, domethënë nuk as kanë as marrohen në anën ekonomike financiare, mirë po tani kanë pasur sa grindje tani kotë fundit, por meqenëse grindje me vetveten në fakt, e shigjetarët, por asnjë nuk mbajnë mëri. E shigjetarët e kanë këtë. Në lidhje me çështjet shpirtërore, lidhjet që kanë me shigjetar binja, shigjetar virgjëre, shigjetar peshk, shigjetar binja kanë ndikime shumë të mira dhe kanë komunikimin bazë të tyre dhe japin mundësi për vazhdimsin për më tej. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me anën ekonomike financiare, do keni një çështje pune me të huaj zakonisht, apo udhëtime, jo se janë shigjetarë që shigjetarë që gjithmonë në udhëtime, nuk ka të bëjnë fare me udhëtime, sepse edhe unë shigjetarë janë, po nuk po shofë të udhëtoj. Po, kjo varet pas në individ, varet në dhjetë që parë, dytë, tretë, por në përgjithësi shigjetarët kanë ndikime shumë të mira këtë fundjavë dhe javën që vjen ekonomi dhe në financë. Shkojmë tek shenja radhës që është Britsjapi. Për Britsjapët, me kësë Britsjapët të lidhen bazë atë që kanë ata kanë ekonominë dhe ndryshimin e punës ose të vendbanimit. Nëse doni të bëni ndryshim punë ose vendbanimit, ose blerje gjërave që doni juve për punën tuaj, ose për blerje objektesh, ose gjërat për komoditetin e për gjërat kësa natyre, është një shumë kohë shumë e përshtatshme kjo fundjavë, ideale për ta dhe sepse ka duk paraja, ka duk ajo që ka marrin. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me punën e tyre aktuale është diçka shumë e mirë tani në këtë periudhë. Në lidhje me çështje shpirtërore që keni një njohje apo lidhje, ta bëjnë lidhje serioze, ta kthejnë lidhje serioze, ka bëjnë Britsjap gafore, Britsjap virgjëresh apo Britsjap Britsjap. Pra, kanë ndikim shumë të mirë dhe tepër pozitiv për vazhdimsi ose bashkë familjar që janë në Suedi ose në vendin nordike, domethënë është diçka shumë pozitive. Në lidhje me çështjet stabilizimit ekonomik financiar është e mirë. Shkojmë tek ujorët. Ujorët këtë periudhë, domethënë në 3 muajt e fundit, ka filluar, kanë pasur shumë debate, shumë probleme, shumë gjëra, mirë po tani e zgjidhin. Jo më lasë javën që lam pas në çështje ligjore, ka ngelur akoma peng, por kjo do të zgjidhet shumë shpejt tani në këtë periudhë dhe kanë kohën shumë të mirë dhe ideale për vazhdimsinë të çështjeve që kanë të bëjnë me momentin dhe kohën e tyre, sepse ka diçka shumë interesante në lidhje me çështje shpirtërore ka të bëjnë me ujor, luan, ujor akrep sidomos, është një periudhë shumë e mirë dhe do bëjnë një rrugë dy punë. Me një plumë dy zogj do vrasin. Për arsye sepse në lidhjen e tyre
niset një shtatzani, vjen e mbar, po? Edhe bëjnë, nuk bëjnë as fejesa gjëra, një për teja, martesa dhe mirupafshim dhe familje. Fantastike. Po, edhe është ideale. Dhe vazhdimësia duke se është në anën e tyre. Vjojnë të kshenjë radhës janë peshqit. Për juve të shenjë se peshqive, mundësi dhe rëndësi që keni tani, ka të bëjnë? Me, këta që merën në zyra, merën në për çështje pune, çështje karriere, çështje vendime të rëndësishme, do keni kujdes nëse juve ju ofrojnë një ofertë me merë një 5 lekat i kupononi dhe ajdet në këne për 7 lek. Mos e bëni, sepse do humbisni punën aktuale dhe do ikni dhe atje ku do shkoni. Shohje, nuk është kohë e përshtatshme, sepse për këtë për të bëjë lëvizjet e duhura. Le të ikë ky muaj, do të marrë sepse kjo hënë plot na prish paktarizim, sepse kur ndriçon diku që është bërë gabim ose ndrejë ose luaj fare, luaj ku të vinë koha, por është një kohë tani që nuk është në favorin tuaj përsa përket lëvizjeve. Në lidhje me çështjet shpirtërore, lidhje që kanë bërë me virgjeresh dhe me megafore, është diçka shumë pozitive. Një lidhje e papritur e njohje që mund të ndikohet me britësjap, është kohë e përshtatshme për ta stabilizuar atë. Në lidhje me çështjet ekonomike financiare, edhe pse jeni në kohën e durë, momentin e durë për të arritur qëllimin tuaj, është një kohë shumë e mirë të pozitive për juve të kësaj shenjë që ta stabilizoni atë. Fantastike. Pra, të gjitha shenjat horoskopit, të lindurit për secilën shenjë, mësuan se si do të jetë kjo javë, se si do të jetë fundjava, cilat janë momentet më të mira për të shfrytzuar e për të marrë maksimumin dhe mirë është që ta kemi një sy hapur edhe të kemi parasysh kur marrim vendime të rëndësishme të cilat ndikojnë padyshim në afatgjatë. Ju e dini që çdo të premte, Jorgo Pulla, vetëm në Vila 24 bën parashikimin e fundjavës dhe të javës që do të vi. Kështu që mos e humbisni çdo të premte dhe në qoftë se përveç të gjitha detajeve që ne përcjellim nga shtëpia jonë, doni informacione më të detajuara astrologu.al. Aty merrni përgjigje për gjithçka që ju dëshironi. Knajsi edhe këtë javë. Faleminderit. Knajsi.